Zonja dhe zotrinj, ju falenderojmë që keni ndarë kohë të jeni pjesë e këtij manifestimi të sonshëm madhështor. Po i quaj madhështor duke parë numrin e madh të përfaqësuesve sonte. Është nder i madh për ne që sonte në vendin ton për herë të gjashtë mbahet konkursi ndërkombëtar i fotografisë artistike Prefoto. Për një kohë të gjatë ne mbledhëm dhe zgjedhëm shumë fotografi artistike të bëra nga të ri të shumt, pa dallim gjinie, race apo etnie. Tema e fotografive kishte qenë teme lirë. Ne nuk e imponuam temën me qëllimin që çdo i ri, çdo përfaqësues të zgjedh temën vetë, të zgjedh atë ku ai don ta përfaqësojë vetë, botën e vetë veçantë dhe botën e tij unike ta prezantojë mu sot këtu para nesh. Një ndër veprimtaritë më specifike të njeriu të quaj, normalisht se është arti. Arti është e vetmja fush ku njeriu mund të jetë i patjetërsuar, ku vë veten në raport human me njerëzit, me shoqërinë, me botën dhe normalisht mbi gjitha me veten. Kështu që një dritare e tillë do të nxjerrë jashtë realitetit ton dhe do të na shpije në një botë të plot ku ne do të shohim pas mureve. Dhe gjithmonë, domethënë arsyeja jone veçantë për të vepruar diçka është të shohim përtej mureve. Fotografia, siç dihet, është arritje të dy veprimtarive të ndritura të mendjes së njeriut, e cila ka shtuar përdorime si të shkencëtarët, si të pektorët, si të fotografët e kështu me radhë. Gjithashtu, duke vështruar fotografitë këtij evenimenti dhe fotografitë tjera të cilat i patëm pak më parë për t'i parë, ne jemi të prirur të interpretojmë të parën si mjeti të dytës, nga se si poeti përmes poezisë, si piktori përmes pikturës, ashtu edhe fotografi përmes fotografisë janë në kërkim të botës pa mure, pra botën e privuar drejt sinqeritetit. Kështu që ne jemi duke munduar së bashku me stafin që sonte të kalojmë një mbrëmjet të mrekullueshme, duke pasur parasysh edhe përvojën e mëhershme, duke pasur parasysh se është tashmë po e përsëris vazhdimisht, është hera e gjashtë që po organizohet në Preshev një festival i tillë ndërkombëtar. Pra ashtu siç e dini edhe ju, e kisha fjalën për konkursin e sotshëm, ku këtë konkurs po e madhështojmë dhe mysafir të shumë të cilët i kemi të ftuar nga vende të ndryshme, si nga Shqipëria, nga Kosova, nga Bosnia dhe Hercegovina, Maqedoninë mos ta harrojmë, pastaj Serbinë dhe shumë vende të tjera. I falenderojmë të gjithë pjesëmarrësit që nuk kanë hezituar pra të përgjigjen ftesës tonë.
që me punimet e tyre jo vetëm që na kanë ndëruar neve, por kanë bërë një raport human me të gjitha ata të cilët do me thonë janë kontribues të mdhej të artit. Kështu që për një organizim të sotshëm, për një merit të sotshme, ftojmë drejtorin i cili ka organizuar pikrish do me thonë këtë organizim, drejtorin artistik, është fjala për zotri Edon Nagushin. Ju falënderoj gjithëve për pjesëmarrjen këtu. Ju falënderoj edhe Jurian nga Bosnia, Shqipëria dhe Kosova. Na vjen mirë që ne Preshova kemi dëshmuar që 6 vite që ne jemi pro artit, pro aktiviteteve të tilla edhe për fotografi. Ndoshta kjo është arritja më e madhe që ne prej fillimit të idees, prej vitit 2011, tani kemi arritur që të kthejmë edhe vëmendjen nga fotografia këtu në Preshovë. Është një gjë tepër e mirë që ne këtë vit konkursi Prefoto, edicioni 6, e shtuam dhe bërëm edhe maratonën e fotografisë, duke bërë edhe prodhues fotografisë. Aty kemi pas mbi 15 fotograf që kanë bërë fotografi të ndryshme, ndoshta ne kemi kaluar çdo ditë rrugës dhe nuk e kemi parë ato pamje që na sjellën vetë fotografët nga ana artistike e tyre. Dhe shpresojmë që ky aktivitet dhe edicioneve tjera të vazhdojnë. Kuptohet që pa mbështetjen e pushteteve lokale, Shtetit Kulturës, Këshillit Kombëtar dhe ministrive përkatëse që janë këtu, nuk mundet me vazhdu. Dua që të bëj publike edhe këtu që ne jemi duke punuar edhe për javën e filmit shqiptar si staf, një organizim që kemi menduar para 3 viteve të realizojmë këtu për mungesë fondeve. Kemi mbetur. Projekti Prefoto tani më ka dëshmuar veten që 6 vite me radhë dhe shpresojmë që kjo të futet kalendarin e buxhetit për Komunën Preshevës, duke u bërë dhe promovimi i qytetit Preshevës nëpërmjet fotografive që vendosin këtu. Faleminderit gjithëve juve. Falenderojmë zotri Agushi, normalisht për të dëgjuar kërkohet më shumë qetësi. Unë ju kisha lutur që për pak minuta sa të jemi këtu, ti promovojmë vlerat e tona në mënyrë të qetë dhe të dëgjojmë të gjithë. Sonte këtu prezent kemi dhe profesionalistin e fotografisë, kemi profesorin Afrim Spaju, i cili do të marrë fjalën dhe do na flasë diçka specifike sonte. Mirë brëma Preshev, urime Prefoto. Era e 6. Evaluimi i artit vizuel po shënohet me të them veprimtari të shquara në frymën e fotografisë, me dirisi që si vjetë për herë të parë i kultivoj dhe i vullosi edhe kjo edicion i Prefotos. Fotomaratonën, por njëkohësisht edhe workshopin apo punëtorinë e fotografisë. Duke qenë pjesëmarrës i disa edicioneve, e pashtu udhës që të jap një kontribut të vogël për gjeneratat e ardhshme të kenë një hyrje bazike edhe në frymën e kompozicionit fotografik, i cili do t'ju ngacmoj të them në mënyrë vizuale që të merrni apo mbushni nga pak të them informata që frymëzimet e ardhshme fotografike t'i realizoni në mënyrë sa më të denjë dhe sa më të them parimore në ato rregulla që i përkushtohen fotografisë si kornizë kompozicionale. Kënaqësia ishte shumë e madhe nga se përballë u gjeta me një numër të rish të cilët jo veç që më emocionuan, por më dhanë edhe një shpresë drite që kjo fushë e fotografisë në këtë Preshev kreshnike do merë rrugë të mbarë me një formë ndërkombëtarizimi të gjitha tyre që veç me vite po japin dhuratën e tyre për të ngritur lartë më lartë këtë kulturë pamore. Unë nuk duhet zgjas shumë se fjalimet janë gjithmonë të tepërta nga ajo them slaj slogania po e parullë fotografisë më shumë fletë fotografia vetë se sa njëmi fjallëm. Prandaj ju uroj një mbrëmje të këndshme dhe ju faleminderit për mikpritjen me dëshirën shumë të madhe që herën tjetër të jemi edhe një shkallë më lartë në frymën pamore. Urime të gjithëve
dhe suksese në vazhdimësi. Falënderoj profesor Spahiun. Zakonisht dhe shtëpitë kulturës mbështetin evenimentet e tilla. Sonte ftojmë drejtorin e shtëpisë kulturës, zotrin Mendurin Preshiva, për një fjalim të rastit. Gjithve, falemderit shumë të gjithve për pjesë marrin të uaj, falemderit që në keni përgjigjur pozitivisht ftesë sonë. Natyrisht se bundina krenor kërë pishot të këta njerës të në mbështet aktivitetet kulturore, jëmë krenor për aktivitetet që përbojnë të rritan, jëmë krenor me Donin që ka marrë këtë iniciativë, unë si menageri këtë institucioni, premtoj edhe mbështetje qofë financiare, qofë morale, qofë shoqërore deri në pikë të fundit. E une po vazhdoj gjithmonë me përsëritë se Preshiva ka pas artist, ka aktor, gjitha lëmitë ndryshme. Edhe jam krenar me gjithë juve, ju uroj punëbarë, juris profesionale, ju uroj mirëse ardhje këtu në Preshiva, uroj të knaqeni këto ditë, edhe sukses gjithë që jeni këto. Falënderit shumë. Si që thash dhe në fillim, në mesin e këtyre fotografive shumë të bukura cilat sot i kemi parë dhe i kemi prezent, është e udhës, është e detyrës që në mesin e këtyre fotografive kaq të mira të selektojnë si tri më të mira dhe t'i shpërblejmë ato. Tani më, po e bëjmë si ato edicionet e famshme, ku thuhet se tani më juria gjithçka ka vendosur, çmimet do të ndahen, kështu që ftojmë zotri Neritan Mehmetaj nga Shqipëria për të bërë publik vendin e tretë sonte. Në mbrëma, jam shumë nderuar që vi sot këtu, është era ime e parë që vi në Preshev, dhe aq më tepër kur shoh një dashuri kaq të madhe për artin dhe sidomos për fotografinë. Tashmë për foto, unë kam ndjekë me interes gjatë tyre 6 viteve dhe tashmë është kryer në një institucion, jo vetëm për Preshevën dhe për botën shqiptare, por po themi për gjithë rajonin, dhe shoh që ka një rritje të madhe interesi, qoftë në numrin e fotografive, po sidomos në cilësinë artistike të fotografive që kemi si vjet. Neve kemi pas shumë të vështirë, pasi, si që thashtë, cilësia ka qenë shumë e lartë, dhe mendoj se kemi bërë zgjedhjen e duhur për të dhënë tre çmimet e para. Do të nisim me çmimin e tretë, i cili shkon në Kosovë, dhe është për zotin Jetmir Durako. Përndërsimin është si tip motivimi për mua që të arru në të vazhdoj për karierën të ime. Përndërë shumë. Kurse vendin e dytë, publikimin e vendit të dytë, e bën antari juris, zotri Arben Lapashtica. Arben Rama. Problemet me tri fotos në po flasën të gjithë tjerë. Në thamë dërej shumë organizatorët që kanë fëtu në cilësin e antari të juris. Thamë dërej gjithashtu gjithë të tapjes madhës së maj menë që ka shumë jetë që këmë pakurë të fundë me një event si që është kësë mundet. Naturisht na e zgjedhëm tre fitues të vjen mirë që me antarë të juris paka shumë ishim që aty dikun për vlerësime në fotografisë dhe dëshiroj me shpallë fituesin e eventit të dy. Është fotoja, është zotri Sërgjan Dungjerovic me fotografinë e ka emru zotria. Kësë që është të Sërgjan. Thank you.
Dobro večer svima i srdačan pozdrav iz daleke Bosne i Hercegovine. Ja se moram zapravo ispričati večeras s vama, jer ovu nagradu je dobio moj kolega koji nije mogao doći večeras, ali eto, hvala vam da se vidimo ponovno iduće godine. Dobro večer, dragi ljubitelji fotografije. Evo, meni je pripala čast da dodijelim prvu nagradu za najbolju fotografiju. Kad smo se ovdje članovi žirija sastali, prvo smo se dogovorili koju vrstu fotografije da na neki način forsiramo. Dakle, da je stavimo iznad drugih vrsta fotografije. Jer se tu pojavljuje i konceptualna fotografija i neke druge vrste fotografije. Bili smo jednoglasni da to bude dokumentarna fotografija, pa smo u tom smislu i pregledali i razmišljali o svim ovim fotografijama. Nakon, moram reći, ne tako dugog žiriranja, jer smo bili dosta usaglašeni i u predživiranju, sve trojica smo bili jednoglasni u dodjeli prve nagrade. Prvu nagradu je dobio Mehmet Skopljak iz Sarajeva. To je ta fotografija. Mislim da je snimena u Sarajevu 2014. u vrijeme onih političkih nemira i protesta naroda. Vi se vjerojatno sjećate tih dešavanja, bilo je na svim svjetskim televizijama. Eto, ja čestitam kolegi, ali nije doputovao, pa ću zamoliti moga prijatelja Nihada da mu to prenese i odnese nagradu. Samim ovim činom što sam večeras prisutan ovdje, što sam dopustio ovamo i jako lijepo smo bili ugošteni i još uvijek smo i učesnik sam ovdje sa jednom svom fotografijom. Primio sam prvu nagradu za kolegu, prijatelja koju i lično poznam, ali moj boravak ovdje je meni prva nagrada. Hvala svima. Hvala vam što ste ovako velikom broju došli i nadam se da ćete to tako i imati. Ishim prakto triqmi me te para, të cilat u ndan nga profesionalist, kurse tash më ftojmë stafin e prefotos për të na bërë publik fituesin e çmimit special. Përshëndetje e madhe shkon për ju që na keni nderu dhe keni ardhë duke i vlerësu vlerët e artit dhe kulturës dhe duke e bërë sa më madhështore edhe emrin e Preshevës e cila i ka dhënë rëndësi shumë të veçantë gjithmonë kulturës. Unë pa punë përkohë me përshëndetje dhe gjithë bavurime tjera e çmimi special nga ana e stafit prefotos shkon për Alba Bahar nga Shqipëria. Ndihem shumë emocionuar, jam këtu pranë gjithë juve profesionist, artist, që vlerësoni kaq shumë fotografinë. Ju uroj suksese për fotos dhe do shihemi patjetër në edicionin e 7. Faleminderit. Në
normalisht çmimi i fundit, çmimi inkurajues, ftojmë agjentin tim për të na e bërë të ditur këtë çmim. Një përshëndetje të përzemë për të antarë të juriz, për gjithë Ramisavirë që ka nëmë nga Shqipëria, Bosnia, Serbia, Kosova. Falenderoj edhe gjithë ato rrat që erdhen që nga dita tjeshme për të realizuar projektin e maratonës, të cilët besoj që u knaqen gjatë këtyre dy ditëve që kalon këtu, për vazhdojmë me çmimin e kurajues, të cilën e ka vendosur juria pa tjetër, çmimin e kurajues shkon për blerojmë çoka. Përshëndetje të gjithëve, që keni ofte. Sfore të isha t'ju rejtë gjithë pjesëmarrësve për këtë punë, ka shtë mirë dhe me vlerë artistike që e kam bërë. Dhe falenderoj shumë, i falenderoj gjithë për organizatorët dhe antarë dhe juristë për këtë punë, ka shtë palatshme dhe të madhe. Shumë në qështë. Herë, ne kemi sot edhe një çmim të fundit për të andarë, i fundit por ju më pak i rëndësishmi. Çmimi i fundit shkon për njeriun i cili ka përfaqëson traditat dhe kulturat preshevare. Ju tashmë po e dini se Preshevë është qytet i kulturës. Pasi që veç me rastin e edicionit 6 këtij kursi, po vlerësojmë traditën, kulturën të gjatë të gjerë të cilën e ka Preshevë. Këtë mirënjohje, këtë çmim të fundit do ja ndajmë, pra stafi ka vendosur t'ja ndajë profesorit Akim Arifit për kontributin e dhe shumë vjeqarë në përshënë. Besoj që dhe ju kërme qenë të ardhër atë të cëtë ju, kësa në tomë ju. Ju falendere të mërë, përë. Po, ashtu një falenderimi veçantë shkon dhe për sponsorët dhe gjithë ata të cilët mundësuan realizimin e këti edicioni. Dhe ata janë Ministria Kulturës e Republikës Kosovës, Ministria Diasporës e Republikës e Kosovës, Shtëpia Kulturës Abdulla Krashnica Preshevë, Këshilli Kombëtar Shqiptar, Produksioni Edoni Kolor, Kosova Press, cilën e kemi sonte këtu pjesëmarrëse, Manun Group, Kompania Gipa, Restorant Qedra, Brilliant Sanitary, Skenda Records, Hotel Arnold, Demax Kompani, Zrukëtaria Cena, Kompleksi Enilux, Lesna, Besa Komerc, IT Plus, Servis Bimi, Tekstil Preshevari, Arta Komerc, The Club, Preshiva Kom, Koavizioni, Televizioni Preshivës, Izocaki, Kult Plus, Siagora dhe Preshiva Pres. Duke shpresuar që këpër përmendur gjitha ta cilët ka... Duke shpresuar se i kemi përmendur gjitha ta cilët na kanë kontribuar sonte shumë për ta realizuar këtë edicion. Duke shpresuar se prej këtyre fotografive cilët i kemi prezent ju të merrni diçka prej se cilës, diçka të bukur prej se cilës dhe të kryoni diçka për vetën tuaj, ne po e përmbyllim edicionin e 6 pra të kursit të fotografisë, duke shpresuar se do shihemi edhe vitet e tjera po me suksese kaq të mëdha dhe në vende tjera dhe në Preshev. Ju falemderit për pjesëmarrjen, me të mira mbetjen. Ekspozita të ri hapur e sonte dhe në të mërkurën dhe edhe hapur, dhe gjithë ata që nuk kanë pas mundësi për të arësën. Faleminderit.